Përshëndetje prej me meriton mjekiqit, është knatësi që u këthim pas sa kohë në sezonin e emisionin me mu meritonin edhe emisionin aje normal. E di që kjo ku mungu ca, e di që ku mungu ca muj, por knatësi orë që sot, për dalim nga hera tjera, nuk i kam tëftuar vetëm një artistu se dë, po jonë ma shumë që i bje tre, edhe është një garë mes ekipëv që do zbulohet edhe një talent i ri. Kështu që në këto momente, me shumë knatësi, filloj me grupin e parë. Grupi është Pint Color, ku do të tregojnë talentin e tyra. Jini jo? Pint Color. Më falë se ndoshta e keni ndryshu emrin e grupit, po kështu njini. Kështu njini të pjesë artistike. Kështu në këto momente, një në jemi ju e përgjë. Pint Color! Eriola, Francesca, Lediona! What's up, G? What's up, nigga? What's up, sa? What's up, sa? A, je bërë normal. A, jeni mirë? A, du të ndesim këta? Jo, jo, zdoj, du në anë tjetër se e di që i para publikut emociononi, po duhet ndrua, Rana. Ju lutëm, lutëna, për ju. U i selita, ku është u i selita? Jo, të prëndaj tash, po zdeshë, të pjesa dytë. E, ku e mullu, ne? Bravo, dinja. Që vërë më të lullë ato? Po këto ullë. Ullë këto. Spish punë, unë e qona. Merë mikrofonë. A jeni bagati ajo? Pa, jemi gati. Keni përgatit? Pa, pa tjetës. Do kënë në që ullë. Qka me ndoj? Ju lutëm që të si. Stop, stop, ngrimi në kamë. Ju lutëm që të si se ndoshta në emisione tjera të dëgjoni. Stop, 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 ngrimi në kamë. Dëgjoni. Jeni gati? Pa. Gjithmonë gati. Te emocionuara? Ne jemi grupi i ri. Kludna, shonaj qatë bit. Brrra! Yes! What's up? Lediona. Eriola Doqje dhe from London, Francesca. Po vim si pintat, plot me kolore. Ju duni me lujtron, po nuk jeni për këto fore. Hapsire madhe, pinto plastelit. Ke thonë që shit dhe veshkat, për me këtitu këtë spi. Ja kualiteti lartë, hajde knejnë nga Londra. Mos kujdes kur flet me mu, se të nxirë jashtë me sekonda. Nga Londra të kuksi të pigmetojnë kurën të minimi noj me zero. Kujdes se të vë mullën. Po të visi pantera, jo si macezes. Jam të me godit nartë, e jo me godit brendë. Qysh! Qështë? I, sa sjellje cenike, jemi thjesht fasad, jo bëj ekologjike. Bravo! Ambjente të brëndshme me pa funci ngjyrash, po që do se keni 100 lloj fytyrash. Sa? Po vi me dy bisha, plot elektricitet, ta fus gjuhën elektroshok, e goja më nuk të shut up! Stop, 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 stop the music! Stop the music! Ajde një goca? Ajde. One, two, three. Ju vinda cinini, Big Brother mi se na vini. Po vjen Francesca, ju shtrys si Lecka. Po vjen Eriola, të bën me ndru rolat. Po vjen Lediona, me goca kampiona. Si pinto kolor, nuk bën më nëna. Stop! Make a pose, pinto kolor. Color, pam pam bim me lë, pam pam bim me lë, me pinto color, tam Big Brother ka shkën qy, tam Big Brother ka shkën qy, tam Big Brother ka shkën qy, Falemi derit! A jemi vërë në jërë! Falemi derit! Wow, wow, wow! What's up, Midas? Sa talentit, G! Bravo, bravo! Ik, ik, ik! Jo, ik, jo! Ik! Grup